shenjtori i ditës. Më 19 të këtij muaji festojmë kujtimin e apostull Judës, vëllai i Zotit ton, biri i Josifit, mbrojtës i Shën Marisë. Kujtimin e dëshmorit Zosima, i cili u martirizua në Sozopolin në vitin 98-117, kujtimin e ushënarit Pais i Madh, i cili u vlerësua të pastroj këmbët e Krishtit në shekullin e 4 e të 5 nga Egjipti. Kujtimin e Jero dëshmorit Asigriti, kujtimin e ushënarit Varlam nga Senkurski i Rusis në vitin 1462 dhe kujtimin e ushënarit Paisio nga manastiri Hilandari i Malit të Shenjtë në shekullin e 18. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Paisi. Shën Paisi lindi rreth vitit 300 në Egjipt. Prindrit e tij ishin njerëz të virtytshëm, besimtarë dhe i kishin edukuar të 7 fëmijët e tyre me moralin kristian. Pas vdekjes së tatit, për të u përkujdes nëna e tij. Përkujdesja për fëmijët shpeshherë i shkaktonte trishtim nënës së tij, derisa një nat ju shfaq në ëndër një angjëll i Zotit i cili i tha: "Perëndia, Ati i jetimëve, më dërgoj të të them se nuk duhet të trishtohesh për përkujdesjen e bijve të tu, sepse nuk je vetëm. Për ta, përkujdeset edhe Perëndia. Mos u trishto pra, por përkushtoja njën nga bijtë të tu, Perëndis, në përmjet të cilit do të lavdërohet e emri ti të të rëshenjt." Dhe duke mbajtur për dore Paisin, ëngjëlli tha: "Ky është i pëlqyeshëm tek Perëndia." Këtë pa në ëndër pra nëna e Paisit dhe pasi lavdëroi Perëndin, ja përkushtoi djalin e tij të vogël Perëndis. Megjithse ishte akoma shumë i ri, zemra e Paisit digjej nga dashuria për Perëndin dhe nga dëshira për të bërë murg. Jerondi Pambo e pranoi me gëzim Paisin, i cili shumë shpejt përparonte në virtyt. Kreshmonte, bënte agripni dhe për vite të tëra, pas porosisë së Jerondit, nuk i ngriti syt për të parë pra fytyrë njeriu. Pas vdekjes së Jerondit mbeti vetëm Paisi dhe Joani, i cili shkruajti edhe jetën e Shën Paisit. Joani, duke barë dëshirën e madhe të shenjtit për të bërë jetë asketike, i tha: "Le të lutemi Perëndis të na tregoj dëshirën e ti." Pas një lutje të nxehtë, Perëndia i shfaqi Paisit dëshirën e ti, e cila ishte të dërtonte një manastir në të cilin të lavdëroi pra emri i Perëndis. E gjithë shkretë të tjera të mbushej me asket që të lavdëroi emri i Zotit. Të shumta ishin gratskat që djalli përgatiste për të rrësuar Paisin, por nuk i arriti qëllimit të tij. Më në fund, i munduar thoshte: "Pais, nuk mund të të bëj asgjë, por shkoj të luftoj me të tjerë sepse ti më munde." Pasi dëgjuan famën e shenjtit, të shumtë ishin ata që linin botë dhe vinin në shkretë të tjerë për të bërë murgjër. Por Perëndia nuk e la vetëm në shkretë të tjerë këtë pishtar të zhndërritshëm, por duke dashur që të ndriçonte edhe të tjerë me dritën e mësimit të tij dhe t'i udhëheqë në shpëtim, e urdhëroi të dalë edhe jashtë shkretë të tjerës për të forcuar kështu edhe vëllezërit e tjerë, për t'i bërë ata imitues të virtytit të tij. Në një moshë shumë të thyer dhe pasi shkëlqeu me virtytet, Perëndia e ftoi Shën Paisin në lumturinë e përjetshme.